Brenda 15 marsit pritet të marrë zgjidhje çështja e uzinës së përpunimit të thellë të naftës në Ballsh. Premtimi u është bërë naftëtarëve nga qeveria në një takim të paracaditëve. Në takim me këshilltarët e kryeministrit dhe ministrit e energjisë, punonjësit kanë kërkuar derivënien në funksion të uzinës, si edhe marrjen e pagesave të prapambetura. Është dhënë një tip garancie po nga ministri edhe nga qaqe qeveritare që brenda 15 të marsit ky komision qeveritar do që një draft në qeveri, për t'i dhe në fund zgjidhje së armës. Fatkesi me madhe është që neve kemi rreth 7 muaj kemi pa lek. Durimi ka sosur. Ne, po themi ju të transmetojmë me zet fort, në rrasë e në bazë datës 15, qeveria nuk jep një përgjigje, ne do fillojmë protestat fuqishme. Kërkojnë zbatimi me korrektes të kodit të punës së Republikës Shqipërisë dhe kontratës kolektive, të bëhet sigurimi jetës të çdo punojësi në kompaninë Armo si detyrim ligjor i punëdhënës. Përfaqësuesit e sindikatës së naftëtarëve të Ballshit pohojnë se nëse kërkesat e tyre nuk merren parasysh, do futen në grevurie me çadra të vendosura para kryeministrisë.